Radio Kosova. Për një botë më të mirë. Përshëndetje dëgjues të nderuar, mirë se po takohemi bashkë në emisionin për një botë më të mirë. Është kjo Radio Kosova dhe me juve jam unë Lume Berisha. Nga data 18 e deri me 20 maj, organizata jo qeveritare Germin organizon edicionin e 3 të konferences më të madhe të diasporës shqiptare me titull Diaspora flet në Prishtinë. Se cilat janë temat që do të trajtohen këtë vit në këtë edicion, çfarë synohet të arrihet përmes kësaj konference dhe për programin në përgjithësi që kanë planifikuar ta zhvillojnë këtë vit, do të flasim me njërën nga bashkëdrejtueset e organizatës Germin, zonjën Sihana Bejtullahu. Zonja Bejtullahu, mirë se erdhët fillimisht në studio, urime për këtë konferencë që po e zhvilloni për herë të tretë dhe gjithashtu faleminderit shumë që po i ktheni sytë edhe nga diaspora jonë, një komunitet mjaft i madh që e kemi jashtë vendit tonë. Përshëndetje Lume, faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi sot të jem këtu në studio bashkë me juve dhe faleminderit për ftesën. Edicioni i tretë pra i konferencës Diaspora flet sërish vjen në Prishtinë. Zonja Bejtullahu, fillimisht a mund të na njoftoni më në detaje se si e keni parapar edicionin e tretë të konferences Diaspora flet të zhvilluat? Atëherë do të filloj pak nga organizata Germen, e cila është një organizatë e cila që nga viti 2014 për fokus kryesor e ka punën me diasporën. Përgjithësi të gjitha programet tona dhe projektet lidhen në një formë apo tjetër me diasporën. E kemi një fokus tek zhvillimi i marrëdhënieve me diasporën, po të njëjtën kohë edhe atyre cilat janë të krijuara, t'i ruajmë dhe t'i forcojmë. Kështu në kuadër të gjithë punës që e bëjmë, e organizojmë edhe konferencën Diaspora Flet, e cila është konferenca e vetme në rajon, e cila i kushtohet totalisht diasporës. Viti 2018 ka qenë edhe viti parë në cilin është zhvilluar konferenca dhe kam bler dikun rreth 300 pjesëmarrës nga diaspora në Prishtinë për të diskutu dhe për të avoku për të drejtat e tyre në përgjithësi dhe po ashtu për të bisedu më shumë rreth rolit të diasporës edhe përfshirjes e diasporës në vendimarrje. Në vitin 2020, kur ishte edhe viti pandemik, ne nuk patëm mundësi që ta zhvillojmë konferencen në formën fizike, kështu që e kemi mbajt edicionin e dytë online. Por marë parasysh dhe më të në situatën si që ka qenë, konferenca ka rezultu si shumë e sukseshme, kemi pasë mbi 2000 pjesëmarrës cilët janë kyqë online, duke marë parasysh edhe teknologjia ka mundësu këto dhe ka letësu edhe shumica e njerëzve kanë pasë më të letë që tjenë pjesëmarrës, nuk kanë pasë nevoj që ti marin avionat për marë në Prishtinë, ka pasë një pjesëmarrje shumë të madhe. Edhe në vit, edhe në edicionin e dytë, kemi pasur profile të spikatorat, cilët kanë japë kontributin e tyre, jo vetëm në vendet ku ata janë rritë, janë zhvillu dhe janë integru shumë mirë në vendet të zhvilluara, po ashtu edhe në vendet omë. Ky edicioni si vjetëm, edicioni i tretë, mbahet prapë në Prishtinë dhe do të mbledh mbi 400 pjesëmarrës në Prishtinë në data 18 e 20 maj. Konferenca Diaspora Flet e keni parapar që të mbahet çdo 2 vite apo? Çdo 2 vite, po. Në edicionin e parë a ka pas interesim të madh? Po, befasia ka qenë sepse ne në fakt në atë kohë i kemi ftu vetëm disa prej personave cilët kanë qenë si folës dhe për ata persona kemi siguru pjesëmarrje. Kurse të gjithë të tjerë, cilët kanë ardhur nga 16 vende të ndryshme të botës, kanë ardhur me vetë financim. Do të thonë kjo si edhe hera tjera e dëshmon prap vullnetin e mirë, edhe një çësje të
palotshme të diasporës karshivendeve omë. Dhe më thonë, njërasisht ne jemi ndështa vendi me populatën që pavarësisht që janë jashtë në diasporat e të besin të lidur me vendet omë. Ne kemi një diaspore cila votën në se cilat parë zgjedhje në Kosovë. Ne kemi në diaspore cila dërkon remitanca në çdo vjet janë në rritje prej të gjitha vendeve që ata jetojnë. Kështu që edhe pjesëmarrja aty në politikë bërje, në dërgimin e çështjeve të tyre për para, ka qenë gjithmonë e kënaqshme. Zonja Betullau, e përmendet votimin edhe vërtet këtu me nxitet që ta parashroj një pyetje. Zakonisht, diaspora detyrohet që të vi edhe të votoj këtu në vendin ton, marë parasysh pastaj shpenzimet e gjitha problemet për cilëse. E keni menduar ndonjëherë që diasporës ton ti mundësohet votimin në për ambasada tona në vendet përkohëse? Kjo ka qenë edhe njëra prej temave për të cilat Gërmen ka qenë mjaft e zëshme, që nga viti 2016 kemi marrë pjesë në të gjitha seritë e zgjedhjeve dhe po ashtu pas së cilit votim ne kemi dalë me raport mbi rekomandimet se çka ne mendojmë që në bazë të vëzhgimit dhe në bazë të gjitha të dhënave që kemi marrë nga tereni, por edhe nga diaspora, rekomandimet tona ka qenë që t'ju mundësohet edhe votimi në për ambasata dhe konsulata, po besoj që kësaj radhe kemi me pas lajme të mira për zgjedhjet e ardhshme, dhe kjo pikërisht kjo temë do të diskutohet për gjatë konferencës Diaspora Flet, me fokus në avancimin e të drejtave të votimit dhe përvacimit të diasporës në vendet tuam. Brenda këti paneli, cili do të organizohet në ditën e dytë, që është data 19 maj, është e premte, gjatë ti paneli, do më thonë, kemi kombinuar persona që njohin fushën shumë mirë, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri, sepse po ashtu gjendja e diasporës dhe votat e diasporës nga Shqipëria nuk është e mirë, nuk është e kënaqshme pjesëmarrja, po ashtu edhe nuk ka ndonjë procedurë lehtësuese për gjithë ata votues që janë jashtë vendit. Kështu që ne po lobojmë në të dyja vendet dhe do të kemi përfaqësues të dyja vendeve brenda panelit, në të cilin do të kemi edhe përfaqësues të qeverive të nga të dyja KQZ-të për të shtyrë përpara këtë çështje dhe për të lehtësuar procesin e votimit. Kështu që për gjithë ata dëgjues që janë të interesuar më shumë rreth kësaj teme, mund të na vizitojnë në ditën e dytë të konferencës më 19 maj. Keni përgjigje pozitive? A shpresoni se do të ndodhë diçka e mirë në këtë drejtim kur janë pyetje zgjedhjet e ardhshme? I kemi përfaqësues e shtetit që do të jenë prezant në konferencë. Ne kemi konfirmuar zonjën presidente Vjosa Osmani, po ashtu e kemi kryeministin e Kosovës Zoti Kurti dhe disa prej ministrave dhe zëvendësministrave të qeverisë, cilë do të kenë në panele të ndryshme përkohëse varësisht prej pozitave që kanë dhe përgjegjësive. Kështu që po besoj është vendi i duhur që takohemi në konferencë për të shtyrë përpara këtë temë, meqë kemi edhe qeveritarët aty dhe për t'u treguar se cilat janë kërkesat specifike që diaspora edhe qytetarët që jetojnë Kosovë që dëshirojnë me mbajt lidhjet do të kenë mundësi ti shprehin aty. Po jo vetëm tek çështja e votimit dhe çështjet të drejtave të diasporës, konferenca do të mundësoj edhe lidhjen e tregjeve. Do të thënë brenda konferencës do të ketë hapësira të caktuara për persona të cilët do të takohen në formatet B2B meeting, që quhen business to business apo biznese me biznes. Dhe ne i kemi përgjedhur 20 biznese, do të thënë të Kosovës, cilat do t'i paraqesin mundësitë e tyre për eksportimin e produkteve cilat i kanë, dhe më thënë kompani cilat janë të gatshme për eksport, dhe në anën tjetër do t'kemi përfaqësues të diasporës të cilët janë shprehur të gatshëm për të investuar në vend, dhe brenda konferencës do të organizohen takime me ta. Të dashur dëgjues, për të gjithë juve që jeni inkuadruar mbase me vonesë nga organizata Gërmin në studion e Radio Kosovës është njëra nga bashkëdrejtuesit zonja Sioana Betullau, me të cilën po flasim për konferencën që organizohet nga data 18 deri me 20 maj e ku i dedikohet diasporës këtë konferencë që kanë titulluar Diaspora Flet. Zonja Betullau,
Folet pak ka shumë për programin e këtij viti, edhe folet ash pak ka shumë se çfarë synoni që të arrini, domethënë sa e të kësaj konference, ku flitet kryekëpot për lehtësimin e rrugës për diasporën tonë të nderuar që vit mbas viti edhe me dekada domethënë e kemi krah tonin. Por na thuani ju lutem, a dalon programi nga viti 2018 me të këti viti, keni avansuar diçka më tepër? Po, pa tjetër. Të gjitha tema cila do të diskutohen kanë dalë në konsultim me pjestarë tonë në diaspor. Kështu që varsisht prej kërkesave dhe vlerësimeve që kemi marrë nga këto organizime që i kemi bërë me diasporën, ne i kemi marrë dhe i kemi fut në brenda agendës që të diskutohen për gjatë konferences. Unë dua të teksoj këtu edhe disa nga temat që do të diskutohen, që është një qasje ndërqeveritare të koordinuar të angazhimit të diasporës, tjetra është fuqizimi i rinis përmes edukimit dhe leadershipit, si mund t'i qasëm e emigrimit të rinis. Dhe më tonë është e pa evitushme që kemi numra të gjithë ditë më shumë në rritje të ikjes e të rinive. Kështu që kjo është një tem kyqe cila do të diskutohet brenda konferences, ku do të prezentohen gjetje dhe raporte në këtë drejtim, dhe më pas do të diskutohet se cilat janë ato politika që ne po i marrim si shtete, qoftë Kosova dhe edhe Shqipëria, në drejtim të adresimit të këtyre numrave. Po ashtu do të përmendem edhe më herët për rritjen e investimeve nga diaspora dhe lehtësimin e lidhjes së tregjeve, dhe po ashtu do të flasim për përmirësimin e jetës kulturore jashtë vendit. Kë marë parasysh që në vendet të ndryshme ne kemi edhe qendra kulturore, do të diskutojmë me disa pritëhecve të këtyre qendrave. Ne kemi të konfirmuar pjesëmarrë që vijnë nga Austria, nga Zvicra, nga Gjermania, të cilët do të diskutojnë edhe nga Anglia për këtë lloj organizimit të jetës kulturore në diasporë. Do të jetë një panel shumë i rëndësishëm edhe shumë interesant për të ndjekur. Më pas do të flasim edhe për ruajtjen e identitetit dhe të gjuhës shqipe. Kështu që është pak a shumë do të ketë me që diaspora është temë e cila i prek sektore të ndryshme. Njëjtë ashtu kemi menduar që të brenda agendës të kemi sektor të ndryshëm cilë do të prejken për diskutim. Sot diaspora jonë, do më thonë të rinjt edhe të rejat, goxha shumë janë avansuar edhe janë profilizuar në fushat të ndryshme. Me atës që ju shini, sa janë ata të gatshëm që të kontribuojnë në vendin tonë, do më thonë qoftë në fushën e arsimit, qëndetësisë, ekonomisë, të drejtësisë, pikërisht në këto fusha që janë vërtet me interes për shoqërinë kosovare. Edhe a ju ofrohet atyre hapësirë, a ka kërkesa nga ta që të vinë edhe të kontribuojnë për vendin e vetë? Keni shumë të drejtë dhe faleminderit për pyetjen, se e ke hap një temë që unë kam shumë për zemër, që është përfshirja dhe angazhimi i profesionistëve të diasporës në vendet tonë. Në bazë një ulëmtimi që kemi bërë në Gërmin, kemi rezultuar që 70% e personave që kanë qenë 1000 respondent gjatë ulëmtimit që kemi bërë, 70% të tyre kanë qenë të gatshëm të kontribuojnë në njërën formë apo tjetrën nëse i ofrohet një program i specifikum për profilet cilat ata i kanë. Kryshe, unë mendoj që anët pozitive të migrimit janë që ne sot kemi pjestarë cilët janë në diaspore, që janë generata e tretë, edhe që janë të lindur dhe të rritur në diaspor, por që janë mirë të integruar, që kanë profesione të zhvilluara atje në fushat ndryshme të shkolluar, dhe që kontributin për vendin om e japin me shumë dëshirë, me shumë vullnet, edhe me zipresin që t'i ofrohet një program specifik. Në kuadër të Gërminit e kemi programin i cili quhet Engaging Diaspora Professionals, apo përfshirja profesionistëve të diasporës përmes një platforme, po edhe në format të tjera ne bëjmë këtë lidhjen në mes të një profesionisti dhe një institucioni apo një organizatë jo qeveritare e cila ka nevojë për angazhimin e një profesionisti nga diaspora. Dhe më thanë, ata janë të gatshëm, vetëm presin që dikush t'i ftojë dhe që prej interesim që ata të vinë dhe të kontribuojnë për vendin.
Kjo është vërtit një gjë shumë e bukur edhe një thirrje për të gjithë kompetentët që t'i ftojnë profesionistët tanë që të ndihmojnë në shtendërtim. Zonja Betullau, këtë vetë ga këto profile që thamë, se thamë që njerës janë të arritur edhe vërtit në gëzon fakti që sot shohim, vërtit në fusha shumë të rëndësishme që udheqin shqiptarët. Cilët profile kanë konfirmuar pjesë marjen, t'i njoftojnë pak do gjusit, besoj e keni tani më një pasqyrë se kush do t'jetë qoftë panelist, qoftë dhe më thonë që do të kontribuojnë në këtë konferencë. Po, pa tjetër, tani më veç se jemi disa ditë para konferencës dhe më lejoni që prapë dhe më thonë të ripërmend që përveç qeveritarëve cilët e kanë konfirmuar pjesëmarrjen si zonja president Osmani, zotri kryeministër Kurti dhe personat të tjerë cilët janë antarë të këshillit koordinues të diasporës si zonja Anila Hyka, zoti Ardian Lekaj, e kemi zotin Rosario Peta nga diaspora unë që kemi në Sicili, pastaj kemi biznesmenin zotin Lazim Destani, aktivist të shuar të diasporës si zoti Avni Mustafaj, artistin Petrit Çeko, apo tek shkruesin Gazmend Kaplani. Kërë që kemi mjaft persona cilë do të jenë pjesë jo vetëm e paneleve dhe diskutimeve, por konferenca në ditën e dytë të saj të premtë të nëmbrëmje ka rezervu një vend të veçante dhe një kohë të veçante dedikuar për të quajturat lightning talks apo fjalime cila do t'jen inspiruese për të gjithë ne që do t'jemi aty për t'i dëgjutëm. Tënë do t'kemi profilet të shuara cilë do të tregojnë rrugtimin e tyre të sukseshëm, por që nuk është i letë. Ndonjëherë krijohet ideja për këtu që nëse del në diasporë edhe mundësit janë shumë të mëdha, ka shumë dhe më thënë është shumë letë për të arritë suksesin, e ne i kemi ftu disa prej personave të sukseshëm cilë do të tregojnë rrugtimin e tyre që nuk është aqe letë edhe nuk është ashtu si që duket prej këtu. Kështu që në pjesën në ditën e premte, në pjesën e mbrëmjes do t'i ftojmë këta persona në një mikrofon të hapur për të treguar historitë e tyre të jetës. Ku do të bëhet konferenca? Konferenca do të bëhet në Klan Arena në ditën e parë dhe në ditën e dytë. Përmbyllja e ditës së dytë do të jetë në një vend tjetër, cilin do ta lansojmë së shpejti në rrjetet sociale dhe po ashtu ditën e tretë do të jemi në kuvendin e Kosovës ku do të diskutojmë në përgrupet parlamentare të ndara tri tema të ndryshme. Prezidentja Osmani, kryeministri Kurti dhe të gjithë politikëbërësit tonë, në cilën ditë janë të pranishëm, të njoftojnë dëgjuesit që të gjithë ata që ndoshta kanë dëshirë ta përcjellin nga afër konferencën? Po, në ditën e parë do të kemi zonjën Osmani, e cila do të bëjë të fjalimin hyrës në hapin e konferencës, kurse zotrin Kurti ta kemi në ditën e dytë më 19 maj. Nga ora? Nga ora 9:30. Në mëngjes. Mëngjes. Do të thënë kjo konferencë që është përmendet edhe më herët synon që të bëj lidhjen e bizneseve dhe rjetëzimit. Keni ndonjë shembull konkret? Po, do të përmenda edhe më herët që dizajnimi i konferences në përgjithësi është bërë në bazë të punës cilën ne kemi ndër vite dhe programeve tona që i kemi tashmë të mirë formuara dhe në funksion, kështu që në kuadër të njërës për shtyllave që quhet investimet e diasporës në Gërmin, ne kemi disa projekte të cilat e mundsojnë këtë e lehtësojnë procesin e lidhjes së tregjeve. Çka do të thotë kjo? Që ne selektojmë disa prej kompanive të cilat janë të gatshme për ekspert dhe që janë të gatshme për bashkëpunim me diasporë dhe i organizojmë takimet me pjesëtarët tonë cilët i kemi në diaspor prej unioneve të bizneseve të vendeve të ndryshme dhe po ashtu pjesëtarët cilët i ftojmë prej rjetit që e kemi. Kështu që në kuadër të këtij programi ne po ashtu do të zhvillojmë edhe njërin prej diskutimeve ku do të flitet specifikisht domethënë për lidhjen e tregjeve. Por kësaj dua t'i shtoj edhe pjesën ku ne flasim për filantropinë, një çështje shumë e rëndësishme cila
së fundmi ka filluar të diskutohet në Kosovë, nuk është diskutuar më herët, sepse ne kemi filantrop të shquar që kanë dhëruar gjatë gjithë jetës në shumë atë mëdha, por përdhërimin e filantropisë për programe zhvillimore ka qenë një temë që nuk është diskutuar mjaftueshëm dhe nuk është vënë në tavolinë. Kështu që ne përveç gjitha këtyre profileve të cilat unë përmenda më herët që janë shqiptar në diaspor, ne kemi me sjell edhe profesionist prej vendeve të ndryshme që janë ekspert në fushën e lidhjes së diasporës. Për shembull do të kemi zotin Mike Bailey, i cili është një profesionist që ka vite përvoj punë në The Practical Fundraiser, do të thonë ka ngrit fonde me shumë të mëdha për programe specifike për Izraelin. Po ashtu të kemi edhe zëvendës ministrin e punëve të jashtme nga Armenia, i cili po ashtu është një bashkëthemelues i një iniciative për lidhjen e diasporës, të rinjve të diasporës nga Armenia me vendin e tyre om. Do të kemi një grua e cila është njaft aktive nga Turqia për të drejtat e grave dhe futjen e këtij dialogu të barazisë gjinore në diaspor. Kështu që gjatë ditve, tre ditve, neve do të na bashkohen edhe profesionistë ndërkombëtar, cilë do t'japin kontributin e tyre në panele. Po ashtu mos harroj të përmend që edhe nga komuniteti i arbëreshëve të Italisë do të kemi dy përfaqësues, cilë do të ndajnë me ne historinë e suksesit, si kanë arritur që të kemi aq shumë të ruajmë me kaq shumë vite identitetin ton, identitetin shqiptar tek arbëreshët e Italisë. E ku njëra ndër pikat e kësaj konference është edhe prezantime apo fjalime inspiruese. Flisni për këto, apo do të ketë edhe njerëz tjerë, domethënë që do të jenë inspirim për të tjerët në të ardhmen. Po, te kjo pjesë jemi mundu që të kemi një kombinim të profileve, qoftë atyre cilët kanë arrit me inspiru njerëz në fushën e barazisë gjinore, kanë arrit me inspiru njerëz në fushën e politikë bërjes, në fushën e sport, në fushën e artit, kështë jemi mundu që të bëjmë një kombinim të personazheve të ndryshme. Në gazetari do të kemi njërin nga pjesëmarrësit nga Gjermania, zotrin Bahrit Cani, i cili tash disa vite punon për Deutsche Welle atje, dhe do të tregoj historinë e tij. Kështu që brenda këtij formati të fjalimeve inspiruese kemi bërë këtë kombinim. Zonja Betullau, këtu po më intereson edhe diçka tjetër, përmendet ngritjen e fondeve përmes filantropisë, edhe që të njëjtat nuk është mjaftueshme me zhvilluar. Këtu tema mjaft me interes për publikun. A mendoni që duhet shumë të trajtohen në përmedia në mënyrë që të sensibilizohet edhe të informohet më shumë publiku rreth tyre? Patjetër, ne me që në këtë fush jemi tashë disa vjetë bashkë me Global Albanian Foundation, GAF me bazë në Boston, kemi arrit që të ngrisim fonde më anë të platformës të GAF-it, cila është platformë online për ngritjen e fondeve, dhe për gjatë rrugtimit kemi pa sa e vështirë është për një vend si Kosova me ngrit fonde online. Ka vështirësi në të gjitha fushat, qoftë për nga platforma cilat përdoren, cilat nuk e njohin shtetin e Kosovës, qoftë për nga format për të dhurimit bankar, kartelat ndryshme, aplikacione ndryshme cilat nuk e njohin Kosovën. Kështu që është një temë e cila ka nevojë jo vetëm u diskutu, ka nevojë për veprime konkrete të adresuara qoftë në nivel qeveritar, po qoftë edhe nga aktivistët e organizatave jo qeveritare, që të shtyjm përpara që ta lehtësojmë këtë proces të dhurimit online përmes vendeve të ndryshme, sepse është e sigurt, është transparente, aty shihet gjithçka, kush çka po dhuron për cilën kampanjë, dhe në njëjtën kohë mundsojnë që kampanja të ndryshme të cilat kanë për qëllim një ndryshim pozitiv social munden me lulzu edhe munden me fitu prej fondeve të ndryshme. Kështu që për gjithë ata dëgjues që po na dëgjojnë dhe ata dhe ato munden me hulumtu në Global Bain Foundation
me pas se cilat janë mundësit për me mësu apo për me ngrit fonde dhe vetë si organizat për mes kësaj platforme, sepse me që është e bazuar në Boston, do të ketë shumë lecira për ka dhërimi. Këtë tim do të diskutohet me persona cilë janë udhëhec të sektorit të shëshvisë civile në Kosovë, do të janë tëftuar bashkë me udhëhecin e këti workshopit cilin e kemi tëftuar nga Izraeli. Nga sot e deri të ejtën janë 2 ditë për të rezervuar një bilet për të marrë pjesë në konferencen e organizuar për diasporën Diaspora Flet. Të dashur dëgjues, të gjitha biletat organizata Gërmen i ka shpërndar falas. Por zona Betullahu, ju lutem na tregoni se a është plotësuar numri apo mundën njerëz edhe këto 2 ditë që të rezervojnë një vend për konferencë. Për të gjitha ata që janë të interesuar, domethënë qoftë në Gërmen apo vetëm në konferenca Diaspora Flet, pikorg munden me u kyç edhe me marr linkun edhe në të gjitha rrjetet sociale që i kemi me regjistru, është rëndësishme shumë që të regjistrohen. Me që është falas, bileta është me patjetër që ne të kemi të rezervuar vendin për një person të caktuar. Prandaj gjithë ata që janë të interesuar, i ftoj që me u kyç, me u regjistru edhe me erujt vendin e tyre, sepse vendet janë të limituara dhe procedura e regjistrimit në hyrje të konferencës do të jetë digitalizuar me barcodes, kështu që patjetër duhet me qenë i regjistruar që mes barcode-it me mundsu hyrja personit në konferencë. Organizata jo qeveritare Gërmin është organizat jo fitimprurse e cila përdor kanalet e ndryshme për të letësuar lidhjen midis komunitetit të diasporës dhe vendeve të tyre të origjinës. Tash e sa vite, organizata Gërmin është e përkushtuar për të krijuar një ekosistem të gjallë dhe të qëndrueshëm të angazhimit të diasporës, e në këtë rast, konferenca Diaspora Flet është një ngjarje konkrete që demonstron përkushtimin e të gjithë atyre që punojnë për arritjen e këtij qëllimi. Zonja Betullahu, ndoshta na ka ikur diçka pa dashje, pa përmendur, por nëse është kështu, ju lutem lirisht mund ta bëni që të njoftojmë edhe ndoshta me diçka tjetër dëgjuesit që unë nuk ua kam parashtruar pyetjen, pra po them pa dashje. Faleminderit shumë, ishte shumë kujdesshme për me i përmend të gjitha temat që kanë me u diskutu në përgjatë 3 ditëve të konferencës. Unë çka kisha mështu është në ditën e hapjes, që është data 18 maj e ente në ora 6 mazdite, ku është edhe hapja e konferencës, ne do të kemi një surprizë në hapje për të gjithë ata që dëshirojnë me marrë pjesë, kështu që këtë për me zbulu duhet me regjistru në konferencë dhe marrëve, po është një surprizë shumë e këndshme. Atëherë pra, dëgjuesit vetëm me dëgjuan edhe leti ju përmbahen në rekomandimve tuaja. Zonja Betullahu, unë po i falemderoj shumë edhe njëherë për pjesë marrje në emision edhe për gjitha këto informacione që ndatë me dëgjuesit e emisionit për një botë më të mirë. Po i uroj shumë suksese edhe uroj dhe shpresoj që tani e tutje të jetë konferencë vjetore. Faleminderit shumë, Lumish, të knaci të jem këtu sot me ty. Mishtemi të dashur, ju faleminderit edhe juve për vëmendjen, edhe juve ju uroj një javë të suksesshme dhe gjithashtu juftoj që t'jeni pjesëmarrës pra në këtë konferencë, pra në konferencën Diaspora Flet, të organizuar nga organizata jo qeveritare Gërmin, sepse siç u njoftuat që nga fillimi edhe deri më tani keni mjaftueshëm se çfarë të dëgjoni edhe çfarë të mësoni nga diaspora jon edhe nga të gjithë ata pjesëmarrës të profileve të ndryshme që vetëm i përmendi Siona. Unë ju lë takim sërish javën e ardhshme e deri atëherë mirëmbeçje.